Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Zbulohet pija e cila mban në kontrol gjendrën tiroide. Ja receta se si ta përgatisni. Hipotiroidizmi është një gjendje në të cilën gjendra tiroide nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Hormonet e tiroides janë përgjegjëse për metabolizmin, djegjen e yndyrës dhe karbohidratet. Ato rregullojnë frymëmarrjen, nivelin e kolesterolit, funksionin e zemrës, temperaturën e trupit e të tjera. Hipotiroidizmi mund të shkaktoj probleme serioze shëndetësore, si që është obeziteti, çrregullimet të zemrës, infarkti dhe dhimbjet të kockave të caktuara. Shenjat më të zakonshme të hipotiroidizmit përfshin dhimbje muskulare, kapslëk, shtim në peshë, lodhje, rënje e flokëve, lëkurë të thatë, depresion dhe dobësi. Kështu për të parandaluar të gjitha këto shenja dhe keq funksionet të tiroides, duhet të provoni këtë trajtim të dobishëm. Funksionon për mrekulli. Përbërësi që duhen janë: 2 gota me ujë, 1/4 e lugës së çajit me lëng limoni, 1/4 e lugës së çajit me xhenxhefil të thatë, 1 filxhan me lëng boronice, 3 lugë gjethe me lëng portokalli, 1/4 e lugës së çajit me arrëmyshku dhe 1 lugë çaj me kanell. Por si të përgatisni këtë recetë? Si fillim i vloni në ujë në një enë mesatare, shtoni lëngun e boronicës, kanellën dhe xhenxhefilin, arrën e myshkut dhe i përzjeni mirë. E lini të zjenë për 20 minuta, më pas e ishni lëngun e portokallit dhe limonit dhe e shtoni në përzjerje. E përzjeni përsëri mirë përbërësit. Ky lëng i fuqishëm do ju ndihmojë në rregullimin e gjendrës suaj tiroide dhe në funksionin më të shpejtë të saj, dhe do të përshpejtoj metabolizmin tuaj. Ai do të përmirësoj sistemin tuaj të tretjes dhe do ju bëjë që të humbisni disa kilogram, të cilët i keni fituar si pasojë e tiroides që mund të jetë me probleme. Është e rëndësishme që her pas here të bëni kontrole tek mjeku juaj specialist, në mënyrë që të vëreni shkakun kryesor që mund të shfaqë shenjat e tiroides aktive ose tiroides jo aktive. Gjendra e tiroides ndodhet në pjesën e përparme të qafës dhe prodhon hormone të tiroides të cilat kanë një ndikim në zhvillimin fizik dhe mendor, zhvillimin e qelizave dhe metabolizmin. Sëmundjet ose çrregullime shëndetësore që mund të ndikojnë në funksionin e gjendrës tiroide duke shkaktuar një veprimtari hiperaktive ose të ulët të saj. Ekuilibrat e gjendrës tiroide janë të rëndësishëm për të parandaluar dëmet të shëndetshme ose procesin e plakjes. Këto ekuilibra mund të kthehen nëpërmjet konsumimit të disa fetave me perime, të cilat arrijnë të ruajnë shëndetin e gjendrës tiroide. Boronicat. Boronicat janë të pasur me antioksidant që ndihmojnë në pakësimin e hipotiroidizmit ose veprimtarisë së ulët të tiroides. Studimet kanë treguar se boronicat janë të parat për sa i përket sasisë antioksidantëve në krahasim me frutat dhe perimet e tjera. Boronicat përmbajnë shumë vitamina dhe minerale, që ndihmojnë në ruajtjen e shëndetit të trupit, të mendjes dhe shmangin sëmundjen e tiroides. Një tjetër përbërës që duhet të shtoni në dietën tuaj ushqimore janë qershit. Qershit janë të pasur me antioksidantë dhe vitamina dhe japin trupit një nivel të lartë të mbrojtjes ndaj sëmundjeve. Qershit janë një frut i jashtëzakonshëm për ruajtjen e funksionit të tiroides. Gjithashtu përfshijeni edhe domatet në dietën tuaj ushqimore. Domatet janë një burim i jashtëzakonshëm i seleniumit. Ai mendohet të jetë i mirë për gjendjen tiroide, duke rregulluar funksionin e saj dhe përmirëson funksionin imunitar të organizmit. Seleniumi ndihmon në rregullimin e aktivitetit të hormonit të tiroides dhe neutralizon molekulat e papërqendrueshme në organizëm. Kungulli është një tjetër ushqim që duhet të përfshihet me do e mos në regjimin tuaj ushqimor, nëse vuani nga tiroidet. Kungulli është një perime e pasur me antioksidant. Të dhëna tregojnë se kungulli është shumë i mirë për një gjendje tiroide për shkak të nivelit të lartë të jodit që gjenden në të. Gjendra tiroide ka nevojë për jod që të funksionojë si duhet. Nëse keni mungesë të jodit, atëherë gjendra tiroide nuk ka fuqinë e duhur të prodhojë hormonin e tiroides. Lakrat e vogla të Brukselit gjithashtu duhet i konsumoni me patjetër. Këto lakra të vogla janë thjesht të mrekullueshme
për sa i përket aftësive të tyre për të ndihmuar shëndetin e mirë të tiroides. Bizelet. Zinku është i rëndësishëm për gjendrën tiroide dhe gjendet me bollok të bizelet. Pamjaftueshmëria e zinkut vjetre shpesh tek femrat që janë të prekura nga hipertiroidizmi ose shtimi i prodhimit të hormoneve të tiroides, kjo sepse hormonet e tepërta në trup eliminojnë zinkun. Nëse doni që të mbani tiroiden tuaj nën kontroll, duhet i konsumoni këto ushqime me patjetër, dhe kështu do të përmirësoni gjendjen tuaj të përgjithshme të tiroides duke e mbajtur atë në norma optimale. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Hipotiroidizmi, ose një gjendje tiroide jo mjaft aktive, mund të shtrohet edhe me zgjidhjet e duhura të ushqimeve që ofrojnë një kontribut të rëndësishëm në shërim. Gjendra tiroide është përgjegjëse për funksionin e metabolizmit, prodhon hormone të rëndësishme për funksionin e duhur të zemrës dhe digjen e kalorive. Tiroidja jo mjaft aktive nuk prodhon mjaftueshëm nga këto hormone, të cilat mund t'i bëjnë që të ndjeni të lodhur, të dëshpëruar dhe sikur mjafton vetëm shikimi i ushqimit për të shtuar peshë. Marrja e ilaçeve mund t'ju ndihmojë të ndiheni më mirë, por edhe marrja e ushqimeve të mira dhe shmangja e ushqimeve të këqija për këtë diagnozë mund të kontribuojë në funksionin optimal të tiroides. Ndjekja e një diete të rekomanduar për hipertiroidizmin mund t'ju ndihmojë të shmangni marrjen e sasive të rritjes së ilaçeve të bazave të hormoneve. Këtë video do ju ofrojmë një listë të ushqimeve për njerëzit me hipotiroidizëm që duhet t'i merrni ose që duhet t'i shmangni. Ushqimet që duhet t'i konsumoni janë salmoni, arra braziliane, fasulet e bardha. Ushqimet që duhet t'i merrni në sasi të vogël janë soja, lakra, brokoli, lulelakra, lakra e Brukselit, gjithashtu edhe gluteni. Bëni kujdes të veçantë me shtesat dietike dhe mos harroni të stërviteni vazhdimisht nëse doni që të mbani tiroiden tuaj sa më funksionale. Nëse ju kap plogështia, pa nisur dita, jeni nervoz, keni shtuar në peshë ose ju bien shumë flokët, ose ju ndodhe kundërta, jeni me energjik se duhet, djersisni shumë dhe ndjeni ankth, mund tjetë faji gjendrës të tiroides. Ky regulator i trupit dhe mendjes ndonjëherë del jashtë kontrollit, sidomos tek femrat. Marrja e trajtimeve të duhura është shumë e rëndësishme për të shmangur probleme shëndetësore serioze. Por çfarë është gjendra tiroide? Tiroidja është një gjendër në formën e fluturës në pjesën e përparme të qafës. Ajo prodhon hormonet që kontrollojnë shpejtësinë e metabolizmit, sistemi që ndihmon trupin të përdorë energji. Probleme me tiroiden mund të ngadalësojnë ose të përshpejtojnë metabolizmin duke ndryrë në prodhimin e hormoneve të tiroides. Kur nivelet e hormoneve janë shumë të ulta ose shumë të larta, mund të përjetoni një sër simptomash. Shtim ose rënje drastike në peshë. Një ndryshim i pashmangshëm në peshë është një nga shenjat më të zakonshme të çrregullimeve të tiroides. Shtimi në peshë mund të sinjalizojë për nivelet ulta të hormoneve të tiroides, një gjendje e quajtur hipotiroidizëm. E anasjellta, nëse tiroidja prodhon më shumë hormone se trupi ka nevojë, mund të humbisni në peshë në mënyrë të papritur. Kjo gjendje njihet ndryshe si hipertiroidizmi. Hipotiroidizmi është më i përhapur tek njerëzit. Entjet në qafë. Entja ose një gunga në qafë është një shenjë e dukshme se diçka nuk shkon mirë me tiroiden. Gunga mund të shfaqet si në rastin e hipertiroidizmit, ashtu edhe në hipotiroidizëm. Ndonjëherë entja në qafë mund të shfaqet edhe për shkak të sëmundjeve të tiroides ose të nodujve, gjëndra që rrethojnë brenda tiroiden. Mund tjetë edhe ndonjë shkak që nuk ka lidhje me tiroiden. Ndryshimet e rrahjeve të zemrës. Hormonet e tiroides prekin thuajse çdo organ në trup dhe mund të ndikojnë me shpejtësi në rrahjet e zemrës. Personat që vuajnë nga hipotiroidizmi kanë rrahjet nga dalta të zemrës së zakonisht, ndërsa hipotiroidizmi mund të shkaktoj përshpejtim të rrahjeve të zemrës. Mund të shkaktoj gjithashtu rritje të tensionit të gjakut dhe një ndjesi si kur zemra po del jashtë vendit. Çrregullimet e tiroides mund të kenë një impakt të dukshëm në gjendjen emocionale, humorin dhe sa energji keni.
Hipotiroidizmi i bën njerëzit të ndjenë më të plogësht, më të lodhur dhe më të stresuar. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.